Banorët e një pallati në lagjin minatori të Bulqisës po rrezikojnë çdo ditë jetën teksa hyjnë në banesat e tyre. Ky objekt i ngjitur në pallat, sipas banorëve, dikur ka shërbyer për hedhjen e mbeturinave nga kati i fundit në katin e parë, por siç shihet edhe nga pamjet, ai është shkëputur pothuajse komplet nga ndërtesa e pallatit, duke rrezikuar shembjen. Izet Veliaj është banori i këtij pallati prej dekadash, ndërsa thotë se objekti tipo xhak në hyrje të pallatit po ju rrezikon jetën. A i shprehet se problemin e ka ngritur edhe në bashkinë e Bulqisës, por deri tani kjo e fundit nuk ka marrë asnjë mas. Izet Veliaj kërkon ndërhyrjen e bashkisë, pasi në të kundërt do ta shembin vet. Shumë infeksione kjo ka kohë. Një fjalë kemi shkuar, kemi bërë problem bashki, nuk ka interesu njëri fare, ka nërë të tunë, jo se bëjmë, jo e bëjmë, jo shemi mi qatë transportu materialet. Ka marrë përsipër të prish vetë, e në të evadojmë materialet me fjallet që do pritën atje. Sot policia bashkjake, sot shketë të drejtë, sot prejkës. Po ma mirë me prish vetë, se kjo po me... Po mirë vetë po e prish unë. Me shpenzimet e mija, me munin time, me gjitha, edhe ato ti pasoj vetë materialet. Vetëm du nga policia bashkjake, mos të shumë, kja policinë ndërtimore, që nështë ajo. Kjo riziko jetë e banorë? Po, jetën e banorë me fmitë. Fmitë në ratë parë, se ne hajtë mos imi moshe vjetër, po fmitë. Gjithë ditë në këtu lujnë për para. Kjo bo probleme, ka kohë jo bo probleme, në këto që unë jam jarën të si ka një dy vjetë, po në këto që jam qytetarë të këti palatit, tu e kam ngritë të probleme. Jo vetëm banorët e palatit që hynë dhe dalin aty çdo ditë, por të rrezikuar janë edhe fëmijët që luajnë afër për shkak të mungesës së ambienteve për ta.